nderuar Ferizajs. Dashuria për Ferizajn na bashkoi 4 vite më parë në një rrugëtim të përbashkët për transformimin e qytetit tonë. Së bashku arritëm që Ferizajn ta bëjmë qytet model për gjithë Kosovën. Por transformimi i Ferizajt do të vazhdojë. Prandaj sot të shpalos programin e së ardhmes së Ferizajt, program ky i hartuar me ekspert të secilës fushë dhe në bashkëpunim e bashkëbisedim me ju. Besimi juaj me 7.000 tetor do të vullos rrugtimin ton të përbashkët të filluar 4 vite më parë. Vizioni yni përbashkët buron nga disa përcaktues të rëndësishëm. Ferizaj është fuqia e dytë ekonomike dhe e dyta për shtimin më të shpejt të popullsisë. Këto elemente në bëjnë të punojmë për transformime madhështore dhe të kemi vizion të guximshëm. Kemi punuar shumë në transformimin urban të qytetit në qendër dhe periferi. Vizioni ynë për Ferizajn qendër urbane, moderne, me ekonomi të zhvilluar, ende nuk është i plotë. Për këtë, transformimi do të vazhdoj edhe 4 vitet e ardhme, ku kryetim do të jetë gjelbrimi i përcjellur me angazhim të theksuar për zhvillim ekonomik. Të dashur shtetar, do të angazhohem për mjedis të shëndetshëm përmes parqeve që ofrojnë gjelbrim dhe hapësirë për sporte rekreative. Pjesa e brendshme do të ketë 4 parqe të mëdha dhe shumë të tjera në formë të parqeve të vogla. Përfundimisht, familjet ferizajase do të kenë vend për piknik dhe rekreacion brenda dhe jashtë qytetit. Pra, siç mund të shihnim, në objektivat e programit tim, zhvillimi urban do të jetë shumë më i gjelbër për jetë sa më cilësore. Ferizaj i zhvilluar ecën bashkërisht me arsimin. Arsimi është pasaporta e vetme për të ardhmen, nga që e ardhmja ju përket atyre që përgatiten sot për të. Ne si Qeverisje Komunale do të investojmë në krijimin e infrastrukturës fizike me qëllim të krijimit të kushteve sa më të mirë. Do të ndërtojmë shkollat e reja, do të renovojmë ato dhe do t'i kthejmë oborret në hapësira dinitoze për fëmijët tonë. Funksionalizimi dhe ndërtimi i qerdheve do të jetë prioritet i pa kompromis. Dhe në mandatin pasues, Ferizaj do të ketë më shumë qerdhe si në qytet, po ashtu edhe në fshatra përmes ndarjes zonale për të adresuar një herë mirë kërkesat të qytetarëve përmes konceptit të blerjes së shërbimeve. Për të pasuruar arsimin e mesëm të lartë dhe adresuar kërkesat e kohës, do të punojmë për dy projekte shumë të rëndësishme. E para, transformimin e shkollës teknike në shkollë të teknologjisë informative dhe profesioneve. Eksporti i shërbimeve të teknologjisë informative, zë vend të rëndësishëm në tregtinë e Kosovës. 20% e programerëve të Kosovës janë nga Ferizaj, që të thotë se të rinë tonë kanë talent. Dhe në qeverisjen e radhës, do të sigurohemi që shkolla e programimit dhe profesioneve të jetë shtylla e zhvillimit ekonomik. E dyta është shkolla e mesme e sporteve, dhe ne si qeveri komunale do të lobojmë fuqishëm për hapjen e shkollës së sporteve e cila do të shërbejë për përgatitjen e kuadrave për sportet rekreative dhe profesionale. Të rinjtë e komunës tonë nuk do të kenë nevojë të shkollohen në shtetet fqinje. Në fushën e financave dhe buxhetit, synojmë vazhdimësi në ngritjen e efikasitetit në menaxhim të shpenzimeve buxhetore. Edhe në mandatin pasues, do të angazhohemi për të shtuar transparencën buxhetore, si dhe në ngritjen e cilësisë së shërbimeve administrative për qytetarë. Në mandatin pasues, do të punojmë në ofrim të shërbimeve one-stop shop. Pik tjetër e programit është roli gruas në shoqërinë ferizajase, i cili ka qenë gjithnjë i rëndësishëm. Edhe pse kemi rritur pjesëmarrjen e gruas në vendimarrje, kësaj radhe do të shkojmë edhe një hap më tej, e që ka të bëjë me përfshirjen e grave në leadership edhe më shumë.
Objektivat në administratë dhe buxhet mundsojnë shërbime më të mira dhe transparencë. Investimet në infrastrukturën publike do të jenë shërbim të shtetarve dhe zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm. Komuna e Ferizajt ka bërë progres të madh në kompletimin e infrastrukturës bazë. Investimet e infrastrukturë duhet të mbështesin në rritjen e popullsisë dhe adresojnë kërkesat bashkohore të qytetit. Shiritat e gjelbërt do të ofrojnë hapësirë dhe siguri për bicikleta dhe trotinet në rrugët kryesore të qytetit. Pasi që vetura është mjeti motorik më i përdorur nga qytetarët, rrugët për mjetet motorike do të mirëmbahen dhe modernizohen. Një nga këto projekte është nënkalimi për vetura afër stacionit të policisë, i cili përfundimisht eliminon hekurullën si barierë. Qartyre 4 viteve kemi investuar afro 6 milion euro në fabrikë të ujit dhe puse nëntoksore për të rritur funizimin me ujtë të pijes. Ne do të lëbojmë fuqishëm për realizimin e pendës së jezirësit, investim shumë milionësh që zgjidhë përfundimisht çështjen e funizimit me ujtë. Tashme pas lëbimit të vazhdushëm, Ferizaj do të përfitoj fabrikë për trajtimin e ujrave të zeza, një projekt kapital në vlerë afër 40 milion euro, i domosdoshëm me qëllim të zgjidhjes afatgjatë të ujrave të zeza. Rrjedhimisht, ujrat e zeza nuk do të përfundojnë në lëmenj, një sukses i madh në politikat ambientaliste. Projekti synuar në partneritet, komunë, qeveri dhe partnerë ndërkombëtar është edhe projekti tjetër madhor, ngrohtoria e qytetit. Ferizaj së bashku me disa komuna të tjera është përfitues i studimit të fizibilitetit për identifikimin e formës më ekonomike për ndërtimin e ngrohtorës së qytetit. Politika jonë në shëndetësi është për shërbim me dinitet në mbrojtje të shëndetit publik. Komuna e Ferizajt është e vetë një nga qendet e mëdha të vendit tonë që nuk posedon spital në përputhje me nevojët e saj. Do të vazhdojmë lobimin për alokim të fondeve të mjaftueshme për spitalin e ri. Edhe në mandatin pasues, do të punojmë në ofrimin e shërbimeve të mjekësisë primare sa më afër shtetarëve tanë. Objektin e ri të qendrës kryesore të mjekësisë familjare do të ndërtojmë për të ofruar shërbime më cilësore dhe vend pune më të mirë për mantelbajtët. Investimi në qendra të reja të mjekësisë familjare do të jetë pjesë e programit në shëndetësi për të ofruar shërbime më afër qytetarit. Politika urbane për mandatin e radhës është mbështetja e rritjes së qytetit si hapësirë dhe popullsi. Kjo nënkupton infrastrukturë bazë me kapacitete më të mëdha, me forcim të standardeve të ndërtimit, modernizim dhe aplikim të metodave të reja të mobilitetit, siç janë shtigjet për bicikleta dhe trotinet. Me këtë, infrastruktura urbane kontribuon në rritje të cilësisë së jetesës. Tregu i gjelbërt do të jetë treg i hapur që do t'ju ofrojë hapësirë moderne për shitje të prodhimeve bujqësore si dhe pikë rekreacioni për familjet ferizajase. Me lidhjen më të mirë të qytetit përmes nënkalimeve dhe bartjen e stacionit të autobusëve në hyrje të qytetit, Ferizaj ka nisur procesin e zhvillimit urban modern dhe trafiku urban është hapi i radhës. Programi përmban disa objektiva që mundësojnë rezultatet të prekshme në urbanizëm dhe mjedis. Zhvillimi i qëndrueshëm i qytetit tonë është i mundur vetëm përmes investimit në kohezion shoqëror. Për këtë, investimi dhe subvencionimi i kulturës dhe sportit është prioritet. Me rikonstruktimin e parkut Liria, do të investohet në ndërtimin e një amfiteatri të hapur, i cili do të jetë në shërbim të komunitetit të artistëve. Qeveria komunale do të vazhdoj me financim të projekteve kulturore, sepse ato sjellin vlerë e cila është çmuar nga Ferizajsë, sepse kanë demonstruar interesim të madh për shfaqjet kulturore. Po ashtu, infrastruktura sportive
do të gëzoj vëmendjen e qeverisës tonë si për sportin profesional e po ashtu edhe për atë rekreativ. Te kompleksi i sporteve do të ndërtohet stadiumi i ri i futbollit Ismet Shaboni me kapacitet të ulësve mbi 10,000 spektatorë. Ndërtimi i fushës sintetike të futbollit në Lëshkobare ka qenë sukses dhe do të angazhohemi për ndërtimin e më shumë fushave sintetike në qytet dhe në fshatë. Ferizaj ka histori me sportet luftarake dhe në mandatin e radhës synoi ndërtimin e një sale për sportet luftarake. Me qëllim të mbarvajtjes së përfaqësimit kulturor dhe sportiv të qytetit, komuna do të vazhdojë me financimin e aktiviteteve kulturore dhe sportive. Nga investimet si në kulturë, po ashtu dhe në sport, do të përfitojë rinia. Prandaj, do të vazhdojmë ndarjen e fondeve për funksionalizim të qendrës rinore, e cila nuk ka gëzuar fondet mjaftueshme nga qendra. Programi ynë për zhvillim ekonomik dhe turizëm përmban politika zhvillimore që ndikojnë në rritjen e ekonomisë dhe kualitetit të jetës. Veprimet tona do të rritin punësimin për gjithë, do të ndihmojnë zhvillimin e bizneseve dhe krijojnë një ekosistem të qëndrueshëm ekonomik. Në 4 vitet e ardhshme do të bëjmë fondin për investim dhe punësim me qëllim të rritjes së mbështetjes përmes rritjes së fondit dhe zgjerimit të fushës veprimtarisë. Fondi përmban mbështetje të mikrondërmarrjeve me fond të dyfishuar, aftësim për punë përmes trajnimeve, mbështetje të investimeve të huaja në prindërit dhe përpunim duke hequr koston e trajnimit të fuqisë punëtore, si dhe subvencionimin e pagave të punëtorëve për 6 muajt e parë. Me qëllim të fuqizimit të rolit të gruas në ekonomi, do të krijojmë fond të veçantë për gratë në biznes. Ndërsa, përmes fondit për bizneset të vogla dhe të mesme, ne do të ofrojmë mbështetje duke mbuluar 30% të investimit në instalim të energjisë solare për bizneset prodhuese dhe ato përpunuese. Po ashtu, do të investohet në zhvillim të turizmit me synim që të forcojmë tiparet identitare edhe nëpërmjet vlerave turistike dhe trashëgimisë kulturore. Investimi në rrugën për jezerës u ka krijuar qasje shtetarëve në zona malore. Ka mundësuar edhe hapjen e restoranteve duke e bërë zonën atraktive për vizitorët të huaj dhe vendor. Komuna do të angazhohet në krijimin e shtigjeve malore për bicikleta dhe për eci. Si dhe do të punojmë në profilizimin e zonave arkeologjike që të bëhen sa më atraktive për vizita turistike. Shërbimet publike dhe emergjente përbëjnë fushë veprimtari shumë të rëndësishme për sigurinë dhe mirëqenien në shtetarëve tonë. Mbledhja e mbeturinave do të jetë prioritet për mes investimit në ngritjen e kapaciteteve më të mëdha. Do të krijohet sektori për menaxhimin e mbeturinave i cili do të bëjë inkasimin e të hyrave për kompaninë pastërtia. Komuna do të vazhdojë mbështetjen ndaj shërbimeve emergjente që të menaxhohen kërkesat e qytetit. Zhvillimi i bujqësisë në komunën tonë është me rëndësi pasi u mundëson familjeve që të shëndrojnë veprimtarinë e tyre në agrobiznes. Në 4 vitet e kaluara, kemi dhënë mbështetje direkte për bujqësinë dhe blegtorinë, gjë që ka rezultuar në rritje të buxhetit për bujqësinë. Në 4 vitet e ardhshme, do të ngrisim shumën e granteve me qëllim të modernizimit të bujqësisë. Malet tona janë pasuri që e zbukurojnë peisazhin e qytetit tonë dhe që kontribuojnë në shëndetin tonë. Gjithnjë do të kemi prioritet mbrojtjen e maleve. Do të vazhdojmë veprimet e përbashkëta me organet të rendit që të mos ketë prerje ilegale të trunëve. Do të mbështesim Agjencionin Pyjore të Kosovës për të rritur sipërfaqet e pyllëzuara. Qytetarë të nderuar, falënderoj secilin për jush për besimin dhe ju ftoj ta shpjetoni plan programin tim. Ky plan program është udhërrëfyes për vizionin ton
e ne jemi garanca vetme për transformimin e shtetit për Ferizajn që duam.